që kanë mbaruar studimet në universitetet fantazëm e me doktoratura të vjedhura. Deputet që nuk din të flasin, por përfaqësojnë popullin në parlament. Kërkoj nga kjo sallë që të mahet edhe një minutë heshtje. Kush po na përfaqësone? Kryetarët e partive që janë aktualisht sot janë njerëzit më të pasur të Shqipërisë. Politikan të lidhur me botën e krimit, por që bëjnë ligje për sigurinë e vendit. Ata që dje ishin të fortët afër politikës, sot kanë zënë vend në parlament. Ky është parlamenti i Shqipërisë, tempulli i demokracisë, vendi ku populli përfaqësohet përmes të zgjedhurve me votë. Këta janë deputetët e zgjedhur prej nesh. Ne u kemi deleguar atyre pushtetin që në atë sallë të mbrojnë interesat tona përmes ligjeve që miratojnë. Por, të kesh një parlament nuk është garanci për një demokraci të shëndosh. Këtë nuk ta garanton as zhvillimi i zgjedhjeve të lira, as përfaqësimi përmes deputetëve. Historia ka treguar që edhe demokracia sëmuret, korruptohet dhe shkon drejt rrënimit. Kjo ndodh kur në parlament nuk ulen më të diturit, por më të paditurit. Këtë lloj sistemi, bota e ka pakzuar me emrin kakistokraci. Kjo fjalë tregon një sistem në të cilin pushtetin e kanë njerëzit më të këqinj, më pak të kualifikuar, më pak të arsimuar dhe më të paskrupullt. Kakistokraci, sepse ne kemi një piramidë përmbys. Ti kur i hyn politikës, fundit i hyn në momentin që ke çfarë të japësh shoqërisë. Ne kemi vendosur njerëz që nga ana profesionale nuk kanë asgjë çfarë të japin shoqërisë. Madje kanë vjedhur, kanë mashtruar për karrierën e tyre akademike. Dhe pjesën intelektuale ne kemi në fund piramidës. Dhe është pikërisht ajo pjesë që i shërben më shumë shoqërisë nga gjithçka tjetër. Sot, në këtë sallë, nuk janë mendjet më të ndritura të Shqipërisë. Nuk janë njerëzit me ide përparimtare dhe intelektual të kalibrit të lartë. Nuk janë deputet të kohës së Ismail Qemalit, të mbretit Zog, apo edhe të dekadës së parë pas viteve 90. Unë kam qenë deputet në vitet 92-96, ku nga dy partit kishin personalitete, profesora dhe njerëz që kishin botuar shumë libra. Felavien, për shembull, tek Partia Socialiste, unë isha një nga autorë që isha botuar më shumë libra. Ishte Drit Ragolli, ishin Gjevat Lloshi. Pra kishte emra dietarësh, emra njerëzish të specializuar. Në perceptimin publik, parlamenti është pushteti kryesor, dhe kjo do duhet të kishte ekspertët më të mirë të drejtësisë, ekspertët më të mirë të ekonomisë dhe njerëzit që i kuptojnë mirë ligjet. Këta duhet jenë ata që marrin vendime për jetën tonë. Por sot në parlament ka një kontrast të madh midis asaj që presin qytetarët dhe gjendjes reale. Sot kemi arrit një standard tjetër. Kemi arritur të një kategori e cila nuk e kupton politikën, nuk e ka profesion politikën, por e përdor politikën në funksion të interesave dhe bizneseve të tjera. Ky është lloji i deputetit që bën sot ligjet shqiptare. Një përzierje midis të bindurve të kryetarit
dhe adresa fiktive universitetesh, madje edhe me emërtimet gabuara të universiteteve reale, ose kanë deklaruar që kanë kryer kurse specializimi dhe studime në universitete ose në institute ndërkombëtare që nuk ekzistojnë dhe nuk gjenden në asnjë lloj adrese interneti, ose rezulton që në të njëjtën kohë që kanë deklaruar që punojnë diku, kanë qenë drejtues, në të njëjtën kohë figurojnë në një shtet tjetër studiues, çfarë është e pamundur për të ndodhur. Le të kalojmë tek disa emra konkret. Për të parë, nivelin e arsimit të deputetëve. Si fillim, do të marrim në shqyrtim CV-n e zotit Lefter Koka, një personazh që prej vitesh ka pasur një peshë të madhe politike, kryetari i Bashkisë së Durrësit, deputet dhe ministër i mjedisit. Pjesa më interesante është se tek deklarimi në KQZ, me shkrimin e tij origjinal mbi arsimimin, zoti Koka thotë se ka përfunduar Fakultetin Ndërkombëtar të Shkencave Juridike në Strug. Realisht, një fakultet i tillë nuk ekziston. Nuk ka në të gjithë botën një fakultet ndërkombëtar të shkencave juridike. Në fakt, në Strug ka vetëm një universitet, dhe ai quhet Universiteti Ndërkombëtar i Strugës. Pra, deputeti ynë ka ngatruar fjalën fakultet me fjalën universitet, duke krijuar një emërtim inekzistent, Fakulteti Ndërkombëtar. Po të hymë, në faqen zyrtare të Universitetit të Strugës, shohim se ka një fakultet që quhet Fakulteti i Drejtësisë, por nuk ka emërtim i shkencave juridike. Me siguri, zoti Koka i ka ngatruar edhe këto terma. Një juristi, nëse mund të quhet i tillë ish ministri, nuk i falet që të mos di se ku ndryshon fakulteti nga universiteti. Por, kjo nuk mbaron me kaq. Top Story zbuloi se zoti Koka, gjatë periudhës që ishte kryetari i Bashkisë së Durrësit në vitet 2003-2007, ka qenë pa arsim të lartë. Kjo, sepse Universiteti i Strugës është hapur në vitin 2007 dhe është akredituar në vitin 2008. Pra, zoti Koka ka qenë pa diplomë të lartë në kohën kur ka drejtuar një prej bashkive më të mëdha në vend. Nëse Universiteti i Strugës është hapur në vitin 2007, i bie që diplomat e para të sistemit 3 vjeçar bachelor t'i ketë shpërndar në vitin 2010. Kjo do të thotë që ish ministri i mjedisit, Lefter Koka, ishte pa shkollë kur drejtonte Bashkinë e Durrësit dhe hyri pa diplomë si deputet në Parlamentin Shqiptar në vitin 2009. Tani, ngelet për t'u parë se përse zoti Koka ka zgjedhur Universitetin e Strugës për të marrë diplomë juridiku. Përgjigjja na vjen as më pak e as më shumë, por nga vetë presidenti aktual i Republikës, zoti Ilir Meta. Shikoni këtë postim të zotit Meta në faqen e tij në Facebook. Ai shkruan: Kanë të drejtë kur thonë, ka ko struga, ne madruga. Si struga, s'ka tjetër. Sot me kryetarin e komunës, mikun tim Ramiz Merko, duke biseduar për perspektivën e shkëlqyer të Strugës për të qenë një qendër rajonale e zhvilluar turistike, kulturore dhe ekonomike. Zoti Meta viziton shpesh Strugën për të takuar mikun e tij Ramiz Merkon, i cili njëherësh është edhe pronar i Universitetit Ndërkombëtar të Strugës. Në njërin prej vizitave të tij, Meta është ndalur edhe në këtë universitet, ku për ironi është diplomuar Lefter Koka. E gjithë kjo ngre hije të forta dyshimi se ish ministri Koka ka një arsim të lartë fiktiv, një diplomë si jurist, të cilën e ka marrë tek miku i kryetarit të partisë së tij. Tani, le të shohim një rast tjetër të një politikani që arriti majat e pushtetit, por me një arsim tepër të dyshimt. Bëhet fjalë për zotin Niko Peleshi. Ai ka ushtruar detyrën si kryetari i dhomës së Tregtisë Korç, si prefekt i qarkut të Korçës dhe më pas si kryetar bashkie. Ka mbajtur postin e zëvendës kryeministrit në mandatin e parë të qeverisë Rama dhe më pas ministër i bujqësisë në mandatin e dytë. Por, arsimi i zotit Peleshi ka fakte tepër interesante. Sipas CV-s me firmën e tij, dorëzuar në KQZ, ai e ka filluar universitetin në vitin 1989 dhe ka vazhduar deri në vitin 1992. Pra,
ka bërë vetëm 3 vite në Universitetin Politeknik, Fakulteti i Inxhinierisë Elektrike në degën elektronik. Më pas, zoti Peleshi ka bërë një shkëputje disa vjeçare si emigrant në Gjermani. Është rikthyer në Shqipëri si biznesmen. Dhe më pas, në vitet 2000-2002, ka vazhduar vitet e mbetura të shkollës. Sipas CV-së së tij, zotit Peleshi i ndashur 13 vite që të mbaronte shkollën e lartë. Ai është rikthyer në universitet, pikërisht kryehyrje dhe karrierës së tij politike. Burime të ndryshme në rrugë jo zyrtare bën me dije për top storin se Niko Peleshi nuk e ka marrë asnjëherë diplomën e shkollës së lartë. Për këtë, ne i bëm një kërkesë zyrtare me shkrim Universitetit Politeknik të Tiranës, por ky institucion nuk ktheu asnjë përgjigje. Ne më shumë kemi në parlament bodyguard dhe kemi mundës, kemi forca speciale sa kemi akademik. Një rast tjetër është ai i zotit Rahman Rahja, deputeti i Partisë Socialiste në rrethin e Krujës. Zoti Raja shënon në CV që ka mbaruar shkollën e mesme bujqësore në vitin 1980. Por, të lartën, ai e ka filluar në vitin 2003, pra 23 vite pas shkollës së mesme. Pikërisht, në vitin 2003, ai është bërë edhe kryetari i komunës Nikël. Ndërkohë, nuk dihet se me çfarë është marrë zoti Raja nga viti 1980 deri në vitin 2003. Ky është babai i Recep Rajës, djalit që postonte foto në rrjetet sociale me Kalashnikov, me makina të shtrenjta dhe që dhunonte fizikisht të dashurën e vet. Dhe të tillë si Rahmani ka plot në kuvend. Në këtë mënyrë është krijuar në Shqipëri kultura e një parlamenti ku sundoni pasuri dhe i forti, duke injoruar arsimin dhe dijen. Ata që janë në parlament janë ose në disa raste sidomos të lidhjes me krimin, për të përfaqësuar interesat e veta personale ose interesat të krimit, dhe në disa raste tjera pastaj janë thjesht aty për të zbatuar vullnetin e kryetarit, por nuk kanë lidhje realisht dhe nuk e kanë as nevojshme që të njohin diçka, sepse në fundit do ta ngrenë dorën atëherë kur të japë urdhër kryetari. Unë di rast që njëri nga këta deputet ka blerë diplomën e lartë në kohë që ai s'kishte mbaruar shkollën e mesme. Në fakt, nuk ka asnjë kriter ligjor ose kushtetues që ta ndalojë një person të pashkolluar që të bëhet deputet. Kjo zgjedhje i takon vetëm votës së popullit. Por ka instrumenta të tjerë që përcaktojnë se çfarë niveli duhet të ketë një deputet. Parlamenti ka miratuar një akt që është kodi i sjelljes të deputetëve. Partitë politike vetë kanë miratuar kode etike brenda partive dhe kanë vendosur kritere që çdo individ duhet të ketë arsimin e lartë, do sjell dokument, do të jetë transparent, dhe këto dy akte, akti ligjor në parlament dhe akti brenda partive politike deri diku janë kushtetuta detyrueshme për deputetët. Ligjërisht, nuk ka pengesë për një deputet të paarsimuar. Por, një deputet i tillë nuk mund të përmbushë detyrat bazë që kërkon jeta parlamentare, miratimin e ligjit. Deputeti aty nuk është për një ligj ose për ligje në një fushë caktuar, por është për ligje në të gjitha fushat. Dhe natyrisht që sa më i shkolluar je, aq më tepër e plotson këtë lloj bagazhi. Kemi deputetë që nuk e njohin rregullore, nuk njohin praktikat parlamentare, nuk arrin të lexojnë, nuk kuptojnë ligjet, nuk i kuptojnë kushtetutën, edhe kur japin intervista ose deklarojnë, i kanë tërësisht deklarimin kundërshtim me kushtetutën e ligjit, do të thotë nuk e kanë konceptin bazë të funksionit parlamentar. Ky nivel i përgjithshëm i dobët në parlament e ka burimin në fakt tek sistemi zgjedhor që aplikohet në Shqipëri. Që nga viti 2009, populli nuk voton më për emrat e deputetëve. Marrëveshja Rama-Berisha e vitit 2008 vendosi një sistem zgjedhor me lista të mbyllura ku populli voton për partinë dhe listën me deputet e cakton kryetari i partisë. Nga 140 deputet, maksimumi 25-30 deputet arrin standardin mbi nivelin mesatar për që duhet të ketë një parlament që synon për të Bashkimin Evropian.
Disa prej deputetëve kanë pasur një nivel aq të ulët në artikulim, në logjik dhe në të shprehur, sa janë kthyer në modele të gafave parlamentare. Kampioni i këtij modeli është padyshim Eduard Ndocaj, kaubojsi vetëm që ka pasur parlamenti shqiptar, vjen i dyti në radhë, që në marrjen e detyrës në parlament, ai u dallua për nivelin e ulët të artikulimit në të folur. Partitë politike duhet të kenë qëllim pushtetin për interesa personale, por si mekanizëm përfaqësimin për të përfaqësuar më mirë dhe denjësisht qytetarët. Ndocaj mund të jetë pa nivelin e dur intelektual që duhet ketë një deputet, por ai është treguar më i sinqert në këtë pikë. Ai ka pranuar publikisht që nuk ka mbaruar studimet e larta. Në Shqipëri, Ndocaj as shkollën e mesme nuk e ka mbaruar, pasi ka emigruar jashtë vendit. Ai ka mbaruar vetëm një shkollë teknike për gjeometër në Itali në vitin 2012. Pavarësisht sinqeritetit, gafat e zotit Ndocaj do të mbajnë mend gjatë në parlament. Kërkoj që nga kjo sallë që të mahet edhe një minutë heshtje për këtë njeri që i dha kaq shumë Shqipërisë dhe shqiptarëve për nipin e zotit Dom Nikol Kaqorri. Ju falenderoj. Por nuk mbetet pas as deputeti demokrat zoti Astrid Veliaj. Janë shumë të rralla rastet kur Veliajt i dëgjohet zëri në parlament, por kur flet ai, lëshon thesare. Një rast i tillë është në momentin kur ai do të bënte betimin para kuvendit. Në mbështetjen e 4.3 unë do të lexoj tekstin e betimit, ndërsa ju i nderuar deputet do të ngrihen këmbë dhe do të deklaroni fjalën betohem. Betohem. Prit mos u nxito se s'ke se pse të betohesh, ashi. Deputeti tjetër demokrat, zoti Luan Baçi, megjithse ka studiuar për histori dhe gjeografi, nuk di as vendin se ku e ka ngritur Skënderbeu flamurin. Ndajemi dhe sot në këtu, Partia Demokratike nderon ditën e flamurit, nderon heroin ton Skënderbeu që ngriti flamurin 1443 në Vlorë. Të tilla fjalime ka pafund nga deputetët shqiptar, të cilët tregojnë edhe një herë nivelin e ulët intelektual të atyre që na qeverisin. Për mua janë gjithë ignorantë. Unë nuk mund të them që ka një deputet, unë e njoh një pjesë të madhe deputetëve, që të ketë një inteligjencë mesatare. Ta janë nën inteligjencën mesatare. Niveli mjaft i dobët është treguar edhe në forma të tjera. Një ndër to kanë qenë gabimet drejtshkrimore në CV-n e kandidatëve për deputet. I tillë është rasti i deputetit Klevis Balliu, që as fjalën Tiranë nuk e shkruan siç duhet. Ose rasti socialiste Senida Mesi, që në CV-n e saj e shkruan gjysmë shqip dhe gjysmë anglisht. Ndërkohë, në parlament gjejmë edhe nga ata deputet që konsiderohen si pa profesion. Ata, në gjithë jetën e tyre, nuk kanë bërë asgjë përveç politikës. I tillë është rasti i Fatmir Mediut, Pandeli Majkos dhe Ilir Metës. Kemi një grup tjetër politikan që nuk kanë profesion, nuk kanë punuar kurrë në jetën e tyre, dhe që i kapin politikën peng për shkak sepse nëse largohen nga politika ata ngelin pa profesion. Por ka edhe më keq akoma. Disa deputet e kanë marrë mandatin akoma pa i mbaruar studimet. Pra, kur ishin ende student. I tillë është rasti Kedi Mehmetaj dhe Florida Kërpaçi të LSI, dy deputete të reja që nga bangat e shkollës kanë hyrë direkt në kuvend, pa diplom dhe pas një ditë pune në profesion. Disa deputet kanë gjetur marifete të tjera për t'i shtuar vlera CV-së të tyre në fushën e arsimit. Ata bëjnë kurse të rëndomta, disa javorës e mujore jashtë shtetit dhe më pas i fusin në CV si kur janë të diplomuar. Rasti më tipik i kësaj hileje është deputeti socialist Sadri Abazi. Në CV-n e tij shkruhet që ai është diplomuar nga Akademia IRU në Gjenev në vitin 2002. Por,
Nëse futesh në faqen online të kësaj akademie, aty shikon se në fakt programet e saj janë kurse trajnimi për shoferët e kamionëve. IRU, në fakt, është shkurtimi për International Road Union, që do thotë Unioni Ndërkombëtar i Rrugëve. Ky union pas ka dhe atë deg të vetën që quhet akademi. Le t'i hedhim një sy kësaj faqeje. Akademia IRU, dora trajnuese e Unionit Ndërkombëtar të Rrugëve, rritje e shkëlqyer profesionale për shoferët. Akademia IRU trajnon me mira shoferë dhe operator transporti çdo vit për të pasur një siguri më të madhe në rrugë dhe eficiencë të qëndrueshme. Kaq mjafton për të kuptuar se Sadria Bazi, në fakt, ka bërë vetëm një kurs shoferash në Gjenevë dhe jo shkollë të lartë. Ilir Ndraxhi është një deputet tjetër i Partisë Socialiste, që në CV-n e tij deklaron se 10 vitet e para të punës ai ka qenë një shofer i thjesht. Më pas është bërë biznesmen. Ai shkruan se ka arsim të lartë si inxhinier pyesh, por me sa duket, këtë shkollë e ka bërë vetëm pasi ka hyrë rrugës së politikës. Sepse një person me diplomë në inxhinieri nuk do të punonte 10 vite si shofer i parkut të mallrave. Një arsim që lë për të dëshiruar ka pasur edhe politikani e nivelit më të lartë në sektorin e arsimit. Ish ministrja Lindita Nikola. Ajo që mbajti këtë ministri për 6 vjet me radhë. Në CV-n e saj, ajo shkruan se është diplomuar për matematik në vitin 1989 në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, Universiteti i Tiranës. Por nga një vërtetim që u bë publik gjatë protestës studentore në dhjetorin e kaluar, u zbulua se zonja Nikola e ka mbaruar fakultetin me mesataren 5.8. Një rezultat shumë i ulët për kreun e arsimit të një vendi. Por, gjithashtu në CV, ajo shkruan se është diplomuar në nivelin master në Albanian University në vitin 2010, në administrim publik, drejtimi pushtet ekzekutiv. Arsyen se përse ish ministra Nikola e ka mbaruar masterin me kaq vonesë dhe në këtë universitet, kuptohet nëse shohim deklarimin e saj të pasurisë. Kur ajo deklaron të ardhurat e bashkëshortit, vihet re që bashkëshorti i saj ka punuar si pedagog pranë këtij universiteti, ku ajo ka mbaruar masterin. Le të ndalemi tani tek një fenomen tjetër. Në parlamentin shqiptar, vjet re një numër i konsiderueshëm i deputetëve që kanë formim të avancuar universitar, të paktën sipas titujve. Me titullin profesor doktor janë 10 deputet. Me titullin profesor i asociuar janë 6 deputet. Me gradën shkencore, doktor i shkencave janë 17 deputet. Në total, 33 nga 140 deputet kanë gradat larta shkencore. Shqipëri, masterat dhe doktoraturat fatkeqësisht në mënyrën se si funksionon sistemi arsimor shqiptar janë më tepër fiktive se sa reale dhe jo vetëm tek deputetët, por edhe tek pedagogët. Nga pikpamja thjesht e kritereve standarde bazë të shkrimit akademik, sot pa frikë 90% e masterave dhe doktoraturave mund të hidhen poshtë. Thjesht nuk plotësojnë kriteret minimale bazike të shkrimit akademik. Nëse bëjmë një krahasim, në Parlamentin Britanik janë 665 deputet dhe vetëm 2 prej tyre mbajnë titullin doktor shkencash. Ndërkohë, në Parlamentin shqiptar, prej 140 deputetësh, 33 kanë gradat larta shkencore. Vetëm ky krahasim të bën të dyshosh për vërtetësinë e mbrojtjes së doktoraturave. Tashmë, termi plagjatur po dëgjohet çdo ditë më shumë dhe vazhdimisht dalin skandale të reja. Plagjatura është vjedhje e idesë së tjetrit, ose e krijimit ose punës kërkimore të tjetrit në rastin e kërkimit shkencor. Në rastin kur ti merr një pjesë teksti të dikujt tjetër, prodhim intelektual i dikujt tjetër, e përfshin në punën tënde pa e cituar, është plagjaturë e pastër. Tani do t'ju tregojmë se cilët prej zyrtarëve të lartë janë kapur me plagjaturë në doktoraturat e tyre. Denoncimi par publik erdhi për zëvendës ministrin
e atërshëm të arsimit, zotin Ervin Demo. Taulant Muka, njeri shqiptar, i diplomuar jashtë vendit, bëri publike fakte se si zoti Demo kishte kopjuar një autor tjetër dhe kishte prezantuar si kërkim të tij shkencor. Unë faktikisht kam parë artikullin e tij. Ishte një artikull që ishte botuar në një revistë që kishte qenë pjesë e një skandali dhe që jo më larg se disa ditë më parë kryeministri vetë ju referua që me demek italiane por që votojnë në Shqipëri dhe kopjoi një paragraf dhe e vendos në Google dhe më del burimi origjinal. Dhe rasti Demo përfaqëson një rast ku është 100% material i kopjuar. Pra nuk ka as originalitet produkti shkencor që pretendohet se është në atë artikull, dhe është vjedhje 100% e pronës intelektualit të tjetrit. Në të njëjtën mënyrë, do të denoncoheshin me fakte për plagjatur emra deputetësh, ministrash, ish ministrash, kryetar të partive politike e të tjerë. Pas Taulant Mukës, edhe studiues të tjerë morën përsipër misionin e denoncimit publik të punimeve shkencore të kopjuara. Në fillim të dhjetorit të kaluar, teksa nisi marshimin edhe protesta studentore, doli në dritë edhe ai që konsiderohet si rasti më flagrant. Skandali plagjaturës mban firmën e vet ministres së shëndetësisë, Ogerta Manastirliu. Doktoratura e saj ka titullin Krahasimi i monitorimeve të mjedisit në landfillin e Sharrës, para dhe pas ndërhyrjes, si dhe ndikimet në mjedis. Por, nëse i hedhim një sy kësaj doktorature, shihet se është kopjuar pothuajse çdo gërm nga puna e një qytetari të Afrikës së Jugut. Ai quhet Fani Emnisi. Në tekst, duket qartë se si është zëvendësuar emri i lokalitetit Albert Lutuli me emrin e Tiranës, për të dalë më pas në konkluzione gjoja shkencore për landfillin e Sharrës. Kopimi është aq banal, sa edhe figurat që supozohen të tregojnë punën në landfillin e Sharrës. Në fakt, janë marrë copy-paste nga interneti dhe u janë ndryshuar vetëm emrat. Pra, ky që shihni në foto nuk është landfilli i Sharrës. E kam parë doktoraturën e Manastirliut dhe aty nuk ndohen përveç plagjaturës ku kopjohet materiali një studimi në Afrikë dhe ndryshohet emri dhe vendoset Tirana, aty ka probleme që edhe dhënat janë dhëna që janë gatshme, nuk është se janë përpunuar. Janë dhëna që janë marrë nga sistemet që ekzistojnë në Bashkinë e Tiranës, me sa më pajmend. Sipas ligjit të 2007-s, që të merrje gradën shkencore doktor shkencash, duhet kishe një publikim në revistat jashtë vendit. Dhe zonja Manastirliu ka publikuar në revistën International Journal of Ecosystems and Ecological Science, po praktikisht nëse shikon në sistem, ai prodhohet dhe botohet në Shqipëri. Pra pikërisht po i kthehem sërish fjalës kryeministrit që me demek këtu huaja po janë shqiptare. Dhe sipas atij ligji, pra ligjit të 2007-s, zonjës Manastirliu duhet t'i hiqet titulli akademik. Si rasti Manastirliut janë të shumt. Studiuesi Vladimir Kola ka zbuluar një plagjatur tjetër. Bëhet fjalë për ish ministren e mbrojtjes, zonjën Mimi Kodheli. Nga teza e saj, rezulton që ka kopjuar 2 faqe gjysmë nga një studim tjetër. Studimi ishte gjithmonë mbi inflacionin, sepse edhe teza e Mimi Kodhelit është mbi inflacionin, dhe është një artikull shkencor i vitit 2000, i shkruar nga Frederik Mishkin. Ajo që të bën përshtypje në rastin e zonjës Kodheli është fakti se këtë doktoratur ajo e ka punuar teksa mbante postin e ministres së mbrojtjes. Këtë post Kodheli ka mbajtur nga 1 shtator i vitit 2013 deri në shtator të 2017-s, ndërsa doktoraturën e ka dorëzuar në vitin 2015. Pra, në kulmin e karrierës, kur drejtonte dikasterin e mbrojtjes, Kodheli mbron një doktoratur të kopjuar. Nuk ka të bëjë detyrimisht me ministrat, është pjesë e problemit të përgjithshëm që ka shoqëria shqiptare për të rënë gjërave shkurt dhe për të synuar për të marrë tituj. Në ditët e para të dhjetorit të kaluar, zoti Kola solli edhe një denoncim tjetër. Kësaj e radhe në adresë të Monika Kryemadhit, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndërsa zonja Kryemadhi përpiqej të përfitonte politikisht nga protesta e studentëve, ekranet televiziv dhe rrjetet sociale u mbushën
me faqet e doktoraturës së saj të kopjuar. Madje, kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi më së miri këtë rast për të ironizuar fort kryemadhin. Dhe shoqëria nuk mund ta pranojë që zgjidhja mund të vijë me porosi nga doktoresha e shkencave Monika Kryemadhi. Plagjatura e tezës së zonjës Kryemadhi është bërë duke kopjuar pothuajse tërësisht 2 kapituj nga libri European Welfare States, Comparative Perspectives me autor Mel Cousins. Shtëpia botuese Sage Publications, viti publikimit 2005. Konkretisht, ajo ka kopjuar kapitullin e 2 të librit, faqet 19-33. Me këtë kapitull, Kryemadhi ka hapur tezën e doktoraturës. Por, jo vetëm kaq. Kryetari i LSI ka kopjuar edhe kapitullin e 4 të librit, faqet 59-73. Ky kapitull përkon me kapitullin e 3 të doktorantes Kryemadhi, konkretisht në faqet 69-82. Nëse Monika Kryemadhi, në fund të tezës së saj, do të citonte këto faqe të librit, atëherë do të ishte disi e justifikuar. Por, ajo jo vetëm që nuk e ka cituar historianin Oxfordit, por Kryemadhi i ka paraqitur si gjetjet e saja. Teza e Monika Kryemadhit është interesante për ta vënë duke se kjo tezë nuk ishte vendosur në format readable, si quhet në anglisht, të PDF-s, pra nuk mund ta gjesh tekstin në PDF, sepse ishte skanuar sikur të ishte foto. Dhe aty pastaj fillova të verifikoj se sa mund të jetë kopjuar nga ky autor dhe vura re që ishte kopjuar pothuajse i gjithë kapitulli, pastaj zbulova që ishte kopjuar edhe një kapitull tjetër. Në çështjen e plagjaturave, nuk mbetën pa u përlyer edhe emra të njohur të botës akademike, por njerësh edhe politikan të nivelit të lartë. I tillë është rasti profesor doktor Edmond Panariti, i cili ka mbajtur edhe postin e ministrit të bujqësisë. Vladimir Kola ka zbuluar dhe analizuar plagjaturën e artikullit shkencor me titull Nivelet e biotoksinës në molusjet bivolare në Shqipëri dhe ndikimi i tyre në shëndet. Ky artikull është publikuar në revistën Macedonia Journal of Animal Science. Në artikullin në fjalë janë kopjuar plotësisht 3 paragraf nga një artikull mbi ndotjen e ujit në Bregdetin algjerian, në revistën Oceanologia, konkretisht, i cilat janë disa krahasime. Në artikullin shkencor për Algjerin, lexojmë: Rritja e popullatës njerëzore, më shumë se 40% e popullsisë algjeriane jeton në zonat bregdetare, zhvillim industrial në Algjerin perëndimore dhe mungesa e përpunimit të ujrave të zeza e kanë kthyer ambientin bregdetar në një zonë kryesore të ndotjeve nga më të ndryshmet. Ndërsa në artikullin e zotit Panariti, lexojmë: Rritja e popullatës njerëzore, më shumë se 50% e popullsisë shqiptare jeton në zonat bregdetare dhe mungesa e përpunimit të ujrave të zeza e kanë kthyer ambientin bregdetar në një zonë kryesore të ndotjeve nga më të ndryshmet. Pra, në artikullin shqiptar, thjesht janë zëvendësuar fjalët Algjeri me Shqipëri dhe është hequr pjesa e zhvillimit industrial. Kjo ishte vetëm një fjali e shkëputur, por i gjithë teksti i zotit Panariti dhe bashkëpunëtorëve të tij përputhet fjali pas fjalie me tekstin e artikullit për Algjerin. Më pas, vim tek një nga figurat kryesore në Partinë Socialiste të Shqipërisë. Me doktoratur të kopjuar, rezulton të jetë edhe kreu i grupit parlamentar socialist, zoti Tauland Balla. Kjo plagjatur e bën më të rënd skandalin për faktin se zoti Balla është edhe kryetari i grupit negociator të Kuvendit në Parlamentin Evropian. Ky është një pozicion kyç, pasi Shqipëria prezantohet në Bashkimin Evropian, pikërisht me zotin Balla. Zoti Balla në CV-n e tij shkruan që ka marrë doktoratur cum laude, që thot me vlerësimin maksimal. Ndërkohë që doktoratura e tij është plagjatur. Si mund të na përfaqësojnë persona të tilla në Bashkimin Evropian, kur e gjithë lufta në Bashkimin Evropian është pikërisht për pronën intelektuale. Top Story disponon ekskluzivisht doktoraturën e zotit Balla e mbrojtur në vitin 2015. Nëse i hedhim një sy kësaj doktorature, i gjithë kapitulli 5 është plagjatur.
Ai ka vjedhur atë informacion nga një punim shkencor i Qendrës për Kërkime Politike Europiane në Bruksel. Material i botuar në vitin 2009 dhe e mbrojtur me të drejtat e autorit. Kapitulli 5 i doktoraturës së Zotit Balla fillon me këto fjalë. Kapitulli 5 përmban propozime për të reformuar sistemin e vendimarrjes në Bashkimin Evropian. Sugjerimet e mia në këtë reformë janë: Pra, Taulan Balla thot se këto janë sugjerimet e tija personale për të reformuar institucionet e BE-s. Por, nëse lexojmë sugjerimet që vinë më poshtë, ato janë fjalë për fjalë sugjerimet që bën edhe artikulli që ka kopjuar i vitit 2009. Institucione më eficiente të BE-s. Procesi i brendshëm i vendimarrjes mund të përmirësohet në të gjitha institucionet e BE-s. Kërkon një përdorim më eficient në të gjithë ciklin politik. Koordinim më të mirë ndërmjet strukturave të brendshme. Institucione europiane më të përgjegjshme. Instrumentat rregulator më të mirë gjithmonë kanë ndihmuar për të forcuar përgjegjësinë e Komisionit në lidhje me grupet e interesit. Duket qartë se teksti nuk është i Zotit Balla. Ai gënjen kur thot që këto janë propozimet e mia. Top Story vazhdoi të investigonte edhe më tej për informacione të tjera në rastin e plagjaturës së deputetit nga Librazhdi. Në bazë të CV-së së tij, Balla ka mbaruar studimet e larta në Universitetin Aleksandër Ioan Kuza në Lasi, Rumani. Gjatë studimeve Taulan Balla ka pasur një miqësi me një student rumun me emrin Viktor Ponta, i cili më pas u bë edhe kryeministër i Rumanisë. Njësoj si Balla, edhe Ponta ka mbrojtur doktoraturën, por në vitin 2014 u zbulua se punimi i diplomës së tij ishte plagjatur. Lajmi u raportua në të gjitha mediat europiane dhe ish kryeministri rumun e dorëzoi punimin e diplomës. Të dy shok shkolle, të dy njerëz me pushtet politik dhe të dy me doktoratur plagjatur. Tjetra së vallë. Sali, nuk kam kthyer kurrë përgjigje për ish kryeministrin rumun, Viktor Ponta, i cili fati e ka bërë që të jetë miku im i shkollës. Mbetet për t'u parë nëse deputeti socialist Taulan Balla do të veprojë një lloj si miku i tij rumun duke dorëzuar diplomën plagjatur. Titulli i doktoraturës Taulan Ballës del tek motori i kërkimit të një prej faqeve ku ti mund të bësh punime, të shkruash teza, pra të blesh teza. Dhe unë nuk mund ta them me siguri, por mund të jetë një shenjë që mund të sugjeroj që ndoshta edhe e ka bler tezën që dëmën atë doktoraturë që ai e ka marrë në Rumani. Varësisht faqeve bën pagesën për atë punim dhe të përgatitet materiali dhe ti mund ta dorëzosh si punimin tënd. Është e lishme kjo gjë? Patjetër që nuk është e lishme. Për ndryshe nuk do ekzistonin universitetet. Shumë elemente politikës, qoftë të asaj që quhet arsim edhe kulturë, nuk janë gjë tjetër veç se maska të një mashtrimi të madh. Kur nuk kemi jetuar një mashtrim kaq të madh në Shqipëri sa që janë këto vitet e fundit. Mjafton kaq sa treguam për të kuptuar se në Shqipëri shkenca nuk prodhohet, por kopjohet. Gjithkush mund të pyesi se kush duhet në fakt t'i kontrollojë të gjitha këto plagjatura. Aktualisht, personi përgjegjës është Mirlinda Karçanaj, drejtore përgjithshme e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Por, zonja në fjalë, jo vetëm s'ka kapur të tjerët, por edhe ajo ka rënë vetë në gropën e plagjaturave. Në tezën e mbrojtur, me temë Mbrojtja e të dhënave personale, zonja Karçanaj ka kopjuar disa paragraf të një tjetër doktorature të huaj, me temë Komisioni Federal i Tregtisë. Por, nuk ka mjaftuar me kaq. Drejtoresha Karçanaj ka shfletuar doktoratura të tjera për të kopjuar ndonjë paragraf për temën e saj. Kjo që shihni është një tezë me emrin Studimi në sigurinë globale të informacionit, e mbrojtur në vitin 2008. Kryeministri Rama ka deklaruar se për të kontrolluar plagjaturat do të bëhet digitalizimi i doktoraturave dhe institucioni përgjegjës
për ta bërë këtë është Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Por, ndoshta kryeministri nuk e dinte që zonja Karçanaj, që drejton këtë institucion, e ka doktoraturën e vet të kopjuar. Studiuesi Taulant Muka i jep një arsye se pse në Shqipëri ka pasur një boom kaq të madh të doktoraturave. Nuk është thjesht dëshirë për titull, por këtu qëndrojnë interesa financiare. Çdo person i cili punon në institucione shtetërore, në momentin që merr titullin doktor shkencash, i rritet rroga automatikisht me 200.000 lekë vjetra. Pra, për çdo doktoraturë që akademikët shqiptar kanë dhënë në mënyrë të pamerituar, është një dëm ekonomik 200.000 lekë vjetra për individ. Dhe nga ana tjetër është një tjetër dëm i shtohet për shkak sepse udhëheqësi paguhet 1.800.000 lekë vjetra për çdo doktoraturë që udhëheq. Ligjërisht, shteti i akordon këto fonde, pasi një doktoraturë vërtet shkencore është një vlerë e shtuar për të gjithë shoqërinë. Doktoraturat serioze i japin zgjidhje shkencore problemeve të jetës tonë të përditshme. Për shembull, sot në momentin që ne flasim, janë mbjell pemë Tiranë, por gjysma janë alergjike. Dhe vetëm puna kërkimore mund t'rregoj efektet që ato pemë kanë në shëndetin e njeriut. Pra, dhe kjo mund të ishte një tjetër doktoraturë që duke vendosur duke treguar në mënyrë metodologjike impaktin, ndikon që punimet ose pemët që do mbyllen nesër të vendosen sipas standardeve që të shërbejnë shoqërisë shqiptare. Por, doktorantët e parlamentit nuk shërbejnë për asgjë, as për të mirën e shoqërisë, madje as për të tyren. Një doktoraturë e vjedhur, e kopjuar diku, s'ka asnjë vlerë. Shqipëria nuk është i vetmi vend që përballet me këtë fenomen. Në Gjermani, që është edhe shteti më i fuqishëm europian, kanë dhënë dorëheqjen 2 ministra, pas janë zbuluar me plagjaturë në punimet e tyre shkencore. Në mars të vitit 2011, dha dorëheqjen ministri gjerman i mbrojtjes Gutenberg, dhe në shkurt të 2013-s, u dorëhoq ministri i arsimit Annette Schwan, mike ngushtë me Angela Merkel. Të dy këta ministra u zbuluan me informacione të kopjuara në tezat e tyre të doktoraturës. Bota e ka treguar standardin që vendoset në rast të tilla, jepet dorëheqje. Dhe nuk mund të jesh më pedagog ose të ishe titull akademik në universitetet ku ti jep. Zoti Gjinushi është edhe një nga anëtarët e komisionit në Akademinë e Shkencave, që ka hartuar draftin e ri ligjor, i cili pritet që t'japi fund plagjaturave. Ai tregon për Top Story mënyrën se si do të kontrollohen të gjitha plagjaturat shkencore. Janë këshillat e etikës që kanë shkollat e lartë. Pra në këto shkolla e lartë, instituti do të ketë një këshill etike. Pastaj çështja vjen në komisioni e pror. Komisioni mund të jetë me 7 deri 9 vet pranë akademisë. Pranë akademisë, sigurisht nuk përbëhet vetëm në akademik, ka përfaqësues dhe ministria dhe shkollat e larta dhe akademia. Kryesisht do thotë që e merr dhe me iniciativën e tij. Po gjithmonë iniciativa është se ka një denoncim. Po nuk është patjetër që vjen ankesa tek ty, mund të jetë dhe publike dhe ti e merr. Siç i kërkojmë ne shpeshherë prokurorisë që pse hap çështje për këtë e për këtë. Ligji parashikon dënime financiare për shkeljet e lehta, siç janë mosdhënie e plotë një reference apo një citimi. Por, në rastet e shkeljeve të rënda, si plagjatura apo fabrikimi një teze, mund të humbësh edhe titullin akademik dhe mundësinë për të qenë pedagog. Por, në një kohë që ligji pritet të shkojë në parlament, sërish ka probleme. Kjo, sepse janë po ata deputet ngelës, të cilët do të votojnë një ligj që do të shfuqizojë doktoraturat e tyre. Dhe në fund, po e mbyllim këtë film me një thënie të filozofit Sokrat. Padia është zanafilla e të gjitha të këqijave. Pikërisht, ne sot jetojmë në një kohë me probleme të shumta që vijnë nga padia e atyre që na udhëheqin.